Edhe një pyetje të fundit kam, Drizan. Kush po i përdor ekstremistët serb? Kemi një ngjarje që ka ndodhur në Mitrovicën e Veriut, ku është hedhur lëndë pirotehnike në rajonin e policisë. Kemi një sulm ndaj autobusit me shqiptar në Nish. Kemi dhunën që ushtrua në Maltëzi ndaj tre shqiptarëve të tjerë. Pra, duket se ka një skenar për të organizuar grupe ekstremiste, se nuk besoj se ata po i bëjnë në vullnetin e tyre të lirë këto akte. Pikrisht, këto akte ishin dhe janë produkt i qëndrimeve zyrtare të Beogradit, pra Aleksandar Vučić, pra ku me 17 vjetor e ka përcaktuar qartazi aspektin asaj që çka do të ndodhë dhe si do të duhet veprojnë komuniteti serbë në vendet e ish Jugoslavis, pra në Malin e Zi, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Bosnje, pra pejep indikacionet asaj që Serbia ka përcaktuar trajektorin e saj të veprimit. Ne jemi në një luftë të drejt për drejt me Serbinë në luftën hibride dhe lufta hibride përcaktuar përmes elementet të caktuar të ngritjes se konfrontimin në mes entiteteve përkase. Në Malin e Zi, pra, tre qytetarët shqiptarë kanë deklaruar që ishin të uniformuar dhe ushtrimuar për vetëm që kanë patur në makinë tyre të ekspozuar shqiponjen dy krenare. Pra, kjo e jep atë elementin se Mali Zi, elementi përkat qeverisë në Malin e Zi, e cilë e mbështet politikën agresive të Beogradit zyrtar, e ka tani më si detyrë të zbatoj një diskrepancë, të krijojë një vakum, të krijojë një ndarje më të thellë në mes komuniteteve, po edhe me komunitetin e Malit të Zi, pra Malazez, njëkohësisht në Maqedoninë e Veriut kemi tani më edhe tentativa të ndarjes etnike, po edhe mbi baza fetare, pra po të nxitet një luftë etniko-fetare në Maqedoninë e Veriut. Në Kosovën lindore kemi një tentativë për të ekspanzuar, pra për të larguar qytetarët shqiptarë nga pjesa Luginës për t'ia pamundësuar që të rikthehen në tokat e tyre duke i shlyer nga regjistri i adresave të shtetit të Serbisë. Në pjesën veriore kemi aktivizim të grupeve të caktuar të cilët kanë dëshmuar si veprimi pirotehnik në drejtim të stacionit policisë Mitrovicës së Veriut është vetëm një element dhe një indikacion i asaj që çka mund të na pritet në javë dhe muajve në vijim. Pra, Ballkani Perëndimor është kanë potencuar në mbi një bombë e cila mund të eksplodojë në momentet e caktuar varësisht nga interesat dhe intensiteti që mund të ballafaqohet Aleksandar Vučić në arenën ndërkombëtare. Faleminderit shumë Drizan. Javë të mbar. Gjithë të mirat.